si asnjëherë më parë 5 emisarë të shteteve të fuqishme i shkuan në zyrë kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Për më shumë se 2 orë Kurti diskutoi me përfaqësues të SBA-ve, BE-s, Gjermanisë, Francës dhe Italisë për dialogun që Kosova e Serbia e ka nisur tash e sa vite. Pas takimit në emër të gjithëve foli dërguari i BE-s për dialogun Miroslav Lajçak, sipas të cilit vizita e këtij delegacioni të fuqishëm dërgon sinjale se sa janë të përkushtuara shtetet përkatëse për normalizim të marrëdhënieve mes Kosovës e Serbisë. All these powers have... Të gjitha këto fuqi janë prapa kësaj iniciative dhe qëllimi i këtij takimi me kryeministrin Kurti ishte që të diskutojmë propozimin për normalizim që ja kemi paraqitur në shtator, pastaj edhe në dhjetor. Kemi më shumë se 2 orë me kryeministrin dhe kjo flet që takimi ishte i gjatë, nuk ishte i lehtë, por ishte shumë i hapur dhe i sinqert. Lajçak takimin me kryeministrin e cilësoi jo të lehtë e theksoi se presin mirëkuptim nga të dyja palët. It's too early to make any... Është shumë herët që të bëjnë ndonjë deklaratë dramatike sepse siç e dini, jemi në mes të misionit tonë dhe do të vazhdojmë në Beograd, kështu që nuk mund të them shumë. Ajo që dëshiroj të them megjithatë tani është që ne kemi pritur më shumë mirëkuptim për mundësitë ofruara nga ky propozim. Shpresoj që do të arrijmë aty të mirëkuptimi i plot dhe shfrytëzimi i plot i mundësive të këtij propozimi. Ndërkohë në pamjet e publikuara nga qeveria, Kurti në fillim të takimit emisarve u foli për vërshimet në vend dhe gatishmërinë e FSK-s për intervenim. Në njoftimin për media të qeverisë, thuhet se për më shumë se 2 orë u diskutua për propozimin evropian, të cilin Kurti e vlerëson si bazë të mirë për diskutim të mëtejshëm për të ecur përpara drejt normalizimit të plotë të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, me njohje reciproke në qendër. Sipas qeverisë, në takim Kurti përsëriti nevojën e Kosovës për njohjen nga shtetet mosnjohëse dhe antarësimin në organizata boshte ndërkombëtare dhe transatlantike. Kurti falënderoi emisarët dhe vendet e tyre për përkushtimin dhe angazhimin në procesin e dialogut dhe rrugën përpara, duke shprehur gatishmërinë e tij për takime të radhës të nivelit të lartë politik dhe intensifikim të procesit. Pas Kosovës, emisarët kanë u thuar për në Beograd për takim me palën serbe.